Fort lumturi, të dashur vlezër dhe motra. Ungjilli sotëm na tregon shëmbulltyrën e mbjellësit edhe të farës. Zoti ynë Jesu Krisht e mësonte popullin edhe nxënësit e tij, duke sjell shembuj nga jeta e tyre. Dhe u thot atyre: bujku doli për të mbjellë farën, por fara ra në rrugë, në gurishte, në fera dhe disa ranë në tokë të mirë. Me këtë paravoli, Krishti do të na thotë se fara është fjala e Perëndis, ndërsa pjesët të ndryshëm të tokës janë njerëzit që dëgjojnë këtë fjalë. Por vetëm fara që ra në tokë të mirë, na thotë ungjilli, dha 100 fish prodhim. Ishte e njëjta farë kudo, por ra në vende të ndryshme, dhe për këtë arsye rezultati ishte i ndryshëm. Ra në tokë dhe e shkelën shumë njerëz. Ra në vende me gurishte, mbiu për pak, po shpejtu tha, sepse nuk ishte lagështi. Ra në vend të mbushur me ferra dhe gjemba, dhe sa po mbiu e mbytën barishtet. Por fatmirësisht, një pjesë e farës ra në tokë të mirë dhe të butë, dhe dha fryte të shumta. Toka e mirë janë të gjithë sa kanë zemër të mirë dhe të dëlirë, dhe dëgjojnë fjalën e Perëndis dhe e mbajnë atë brenda tyre, duke dhënë fryte me anë të durimit. Fara tek të gjithë ne tashmë është hedhur. Të gjithë sa marrin pjesë në këtë liturgji inore dhe të gjithë sa dëgjojnë këtë predikim, kemi dëgjuar fjalën e Perëndis. Por ajo që ne duhet të bëjmë është të shikojmë më thellë brenda nesh se në cilën tokë bën pjesë shpirti ynë, sepse asnjë gjë nuk është e paracaktuar. Gjithçka varet në dorën tonë. Kemi mundësi që farën të mos na e shkelin as gurët, as ferrat dhe as dëfrimet dhe kënaqësitë e kësaj jete të kotë. Apostu Pavli na porosit edhe na thot: brënda meje luftojnë dy njerëz, i miri dhe i keqi. Kështu edhe ne duhet për herë të kultivojmë brënda nesh fjalën e Perëndis. Por si duhet ta kultivojmë këtë fjalë që është fjala e Perëndis në jetën tonë të përditshme? Ne të gjithë ndeshemi me probleme, sëmundje, mundime, përndjekje, shqetësime, pasuri dhe kënaqësi të kësaj jete. Fjala kultivohet me fjalë, do me thënë me fjalën e Perëndis, pra me shkrimin e shenjtë. Duke lexuar çdo ditë pjesët e ungjillit dhe të apostullit që kisha jonë e shenjtë na ka caktuar, duke u thelluar dhe medituar brenda saj, duke e bërë veten ton protagonist të ngjarjeve të ungjillit, dhe jo vetëm një spektator që admiron nga jashtë heroin të eti. Ungjilli, pra fjala e Perëndis, na u dha në përmjet apostujve edhe nxënësve të ti. Ky ungjill, kjo farë, nuk e humb cilësin e saj, dhe kështu do të ndodhë deri sa të lindë njeriu i fundit, para ardhjes së dytë të Krishtit dhe të frikshme, i cili do të vijë për të gjykuar të gjallët dhe të vdekurit. Atëhere, si bujk i mirë Krishti, do të na kërkojë llogari për prodhimin e tokës, pra të shpirtit tonë që mbajti brenda ti fjalën e Perëndis. Dhe atëhere, i biri njeriut do të shpërblej çdo njerin sipas veprave që ka bërë, na thuhet në ungjillin sipas Matteut. Sot të gjithë e kemi mundësinë të pastrojmë shpirtin tonë, të mos e lejojmë ta shkelin, si dhe ta kultivojmë atë. Shembull imitimi janë shenjtorët
e shenjtore tona, ato gra dhe bura që kultivuan mirë fjallën e Perëndis brenda jetës së tyre. Njerëz të vdekshëm, por që arritën lavdinë e pavdekësisë, duke kultivuar e mbajtur brenda tyre fjallën e Perëndis, sepse zgjodhën pjesën e mirë që nuk të merret prej atyre, sepse kjo është ajo që i thotë edhe Krishti Martës, se Maria zgjodhi pjesën e mirë e cila nuk do të merret prej asaj. Lavdi Zotit, nuk jetoj më 30 vjetë më përpara, kur në vëndin tonë bizotronte e rësira e komunizmit. Por tashmë fjala është e lirë, unë gjili mund të predikohet dhe të dëgjohet nga cilido, por mjafton që ne të duam. Ndryshimi midis asaj epoke dhe kësaj të sotshmes është se atere kishte shumë dëshirë për të dëgjuar dhe pak mundësi për të folur, kurse sot ka shumë mundësi për të folur dhe pak vesh për të dëgjuar. Të gjithë ne na jepet për të kuptuar dhe për të dhënë në nësi fjarës që është fjala e Perëndis. Shpeshherë, me mendjen tonë të vogël, duam të shpjegojmë gjithçka. Dhe nëse plani Perëndis nuk përputhet me planin tonë, atëherë mund të rebelojemi dhe të themi që Perëndia e ka fajnë, ai nuk na bekon, nuk na dërgon gjërat që duam dhe mendojmë se janë të mira. Por nëse Perëndia nuk do të na deshte, si mund të sillte birin e tij të vetëm lindur, të merrte formë njeriu, të pësonte e të vuante për shpëtimin tonë. Fjala e Perëndis për të gjithë ne është e njëjtë. Ajo nuk bën ndryshim në njerëz, në autoritete e pushtete të ndryshme, në të varfër edhe në të pasur. Fjala e Perëndis është e gjallë dhe vepruese, dhe më e pretë se çdo thikë me dy presa, dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit edhe të frymës, të nyjeve dhe të palcës, dhe heton kuptimin e mendimeve të zemrës. Nuk ka asnjë krijesë që të jetë e fshehur përpara Perëndis, por të gjitha janë të zhveshura e të zbuluara në sytë e Atij, të cilit do t'i japim llogarin, na thotë apostulli Pavli në letrën drejtuar Hebrejve. Që shpirti ynë të jetë prerë i butë e të pranoj fjalën e Perëndis, ashtu si toka e mirë që pranoj farën dhe dha 100 fish prodhim, ashtu duhet edhe ne që të praktikojmë komunikimin me Perëndin, me atë që e dërgon në fjalën. Këtë mund të arrim përmes lutjes. Lutja është komunikimi gjallë me Perëndin. Ashtu si komunikojmë me të afërmit dhe miqtë të tanë, ashtu duhet të komunikojmë përmes lutjes edhe me Perëndin, Krishtin që e pret se cilin prej nesh, duke na thënë: ja, unë qëndroj tek dera e trokas, nëse dikush ma dëgjon zërin dhe hap derën, unë do të hyjë dhe do të darkojë me të, edhe ai me mua. Këto fjalë na thuhen në librin e zbulesës. Çdo mëngjes, përpara se të nisim aktivitetin tonë, me shumë shprestari të bëjmë shenjën e kryqit mbi trupin dhe me buzët tona të përshpërisim lutjet që Perëndia të bekoj ditën tonë të re. E më pas, gjatë gjithë ditës të njohim lavdin e Perëndis, duke i dhënë derë dhe lavdi Atij për çdo gjë të mirë që na jep. Por edhe brenda vështirësive apo atmosferës së këndshme ku mund të ndodhemi, t'i japim lavdi Perëndis për gjithçka duke thënë: lavdi ty o Perëndi për gjithë jetët e jetëve. Dhe përsëri në mbrëmje, kur dielli ka perënduar dhe çdo gjë ka rënë në qetësi, të gjejmë pak kohë për të biseduar dhe për t'i dorëzuar barën e jetës sonë
dhe të ditës që kaloi, ati që mban të gjitha mëkatet e botës, Krishtit perëndison. Dhe me fjalë të thjeshta të përshpërisim lutje falenderimi për ditën që kaluam, por edhe për të na dhënë një natë të qetë e të paqme. Të dashurit e mi, tash më fjala u bëmish dhe qëndroi ndër ne. Nuk ka më të fsheta për të krishterët që të mos i kuptojnë. Nuk na flitet më me shëmbulltyra, por haptazi, që sytë tanë të shikojnë, veshët tanë të dëgjojnë dhe të kultivojmë e të rritemi shpirtërisht, duke jetuar me durim edhe këmbgulje dhe shprestari, në mënyrë që fjala e Krishtit e mbjellë brenda nesh të japi fryte të shumta. U bëftë për secilin prej nesh.